Faleminderit zotë kryetar, të nderuar kolegë, nderuar shqiptar. Unë falenderoj kolegët parafolës, cilët u bashkuan me shqetësimin tim një javë më parë se ne kemi minuta të censuruara. Pra në mbyllët goja. Ju këtu para 7 vitesh keni thënë që ju do të mbani përgjegjësi për ministrin e Brendshëm Lulzim Basha për 4 vrasjet në bulevard. Pse se çoni atë? Për para drejtësisë. Ju keni thënë që rruga e kombit është e vjedhur. Zotri, ke gjë për procedurën. Procedura është kjo, se ke ne është nuk di marr minuta. Zoti kryetar, lutem mos ndërprit, mos më merr minutat, ndryshe dua minuta shtesë. Lulzim Basha s'është. Edhe një herë tjetër, ju keni afera me Lulzim Bashën këto momente si majorancë. Kërkoni të bëni rotacion me Lulzim Bashën. Se të bëri deputet ai Lulzim Bashën. Ju kërkoni këtu pse nuk e dërgoni atje? Për të gjitha ato që that. Pse? Ai Mirjaja Lulzim Bashës si profesor. Nëse ju doni opozitë përgjeshme ne jemi këtu. Zoti kryetar, prandaj na shtoni minutat dhe mos merrni këtu vendime duke përçar opozitën e duke zgjedh. Po Zoti